Infeksionet virale përfshirë edhe gripin jo vetëm janë në rritje, por po shfaqen në forma të rënda dhe jo të lehta për t'u menaxhuar nga ana klinike. Mikët e familjes tregojnë shenjat të cilat kanë mbajtur mbërthyer në shtëpi më shumë moshat aktive për punë. Kemi forma të virozave që mund të jetë gripi gripi stinor me temperaturë të lartë që persiston deri në 5 ditë, me prezencën e komplikacioneve të cilat kanë nevojë për trajtime të mbështeshme me antibiotik, pasi shfaqen komplikacione jo lehtësisht të menaxhueshme. Pra kemi raste me të vjella dhe diare shqetësuese që e invalidizojnë për një periudhë 3-4 ditore pacientin, që është një periudhë jo fort e shkurtër dhe me një efekt në shëndetin në jetëgjatësi në pjesën më tej. Mjekët kanë një thirrje të fundit për vaksinimin ndaj grupeve të rrezikut. Është thirrja në momentet të themi të fundit të limitit të realizimit të vaksinas, duke menduar dhe kohën në cilën i duhet kësaj vaksine për të krijuar imunitetin, për të nisur një vit të ri, të themi më të mbrojtur nga ana e imunitetit për ta përballuar nëse do kemi një rritje të fluksit apo shpërthimin e një epidemie sikurse ka ndodhur në vitet më parë. Gripi sezonal sipas mjekëve sapo ka filluar ngjitjen e kurbës dhe sipas parashikimeve në fillim të janarit apo shkurtit, pritet të kemi më shumë qytetarë të infektuar e përpasoj më shumë fluks në shërbimet shëndetësore.